të vendosur për të forcuar bashkëpunimin me qëllim për të luftuar migracionin e paligjshëm në mënyrë efektive, duke dëshiruar të përcaktojmë me anë të kësaj marrëveshje në bazën e reciprocitetit procedurat shpejta dhe të efektshme për identifikimin dhe kthimin e sigurt dhe të rregullt të personave të cilët nuk përmbushin ose nuk i përmbushin më tej kushtet për të hyrë, për të qëndruar ose për të banuar në territoret e Shqipërisë ose të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut, si dhe për të lehtësuar kalimin tranzit të këtyre personave në një frym bashkëpunimi, duke theksuar se kjo marrëveshje nuk paragjykon të drejta detyrimet e përgjegjësisë e Shqipërisë dhe të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut, të cilat burojnë nga e drejta ndërkombëtare dhe në veçanti nga Konventa Europiane e 4 nëntorit 1950 për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, nga Konventa e 28 korrikut 1951 dhe protokolli i 31 janarit 1967 për statusin e refugjatëve dhe nga instrumentat ndërkombëtare për ekstradim, Këshilli i Ministrave ka paraqitur në Kuvendin e Shqipërisë projekt për ratifikim projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes midis Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar dhe Irlandës së Veriut mbi ripranimin e personave dhe protokollin zbatues të marrëveshjes. Ky projektakt propozohet të miratohet në përputhje me nenin 10 dhe 23 të ligjit 43/2016 për marrëveshjen ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë. Marrëveshja është miratuar me vendimin e Këshillit të Ministrave datë 30/6/2021 dhe është nënshkruar në datën 8 korrik 2021 nga ministri i Brendshëm Zoti Çuçi dhe ministri i Brendshëm i Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut zonja Priti Patel. Bashpunimi deri tanishëm në fushën e ripranimit, por jo vetëm me strukturat britanike, homologët Britanisë Bashkuar, është shumë i mirë, i bazuar në marrëveshjet e mëparshme të nënshkruara për këtë qëllim. Nga sektori i migracionit dhe departamentin për kufir dhe migracionin policinë e shtetit, në bashpunim me zyrën e migracionit në ambasadën britanike në Tiranë, në kuadër të memorandumit mirëkuptimi ndërmjet Ministrisë Brendshme dhe Sekretarit të Shtetit, në Departamentin e Punëve të Brendshme që operon ndërmjet Agjencisë së Kufirit të Mbretërisë së Bashkuar për shkëmbimin e informacionit për qëllime që lidhen me migracionin 2013, është punuar në vazhdimësi dhe analizuar në vëmendje fenomeni i migracionit të parregullt i shtetasë shqiptar, të cilët ndodhen në mënyrë të parregullt në Mbretërinë së Bashkuar. Bazuar në konkluzionet e analizave të kryera, por edhe duke marrë në konsiderat zhvillime ndërkombëtare dhe dinamikat migratore në shkallë globale, u vlerësua i nevojshëm rinovimi i këtij instrumenti juridik në fushën e ripranimeve. Pas daljes së saj nga Bashkimi Evropian, Qeveria Britanike propozoi rishikimin dhe rinovimin e marrëveshjes ekzistuese, nënshkruar në vitin 2003, të cilën Republika e Shqipërisë e ka ratifikuar me ligjin 9350 datë 3/3/2005, botuar në fletoren zyrtare numër 19 të marsit 2005. Marrëveshja është hartuar në bazë të modelit komunitar, referuar marrëveshjes Shqipëri-Komuniteti Evropian mbi ripranimin e personave me qëndrim të paautorizuar, nënshkruar në prill të vitit 2005. Në frymën e respektimit të marrëveshjeve ndërkombëtare në pajtim me legjislacionin kombëtar të të dy shteteve, pa paragjykuar angazhimet e tyre të mëparshme, bazuar në marrëveshje dypalçe, shumë palçe me vendet e treta, duke respektuar parimet dhe rregullat e shkëmbimit të informacionit mbi të dhënat personale. Palët do të zhvillojnë bashkëpunim teknik dhe operacional në fushën e menaxhimit të migracionit të parregullt dhe sigurisë së brendshme. Marrëveshja parashikon si subjekt të kërkesave për ripranim kategoritë e shtetasve si më poshtë: shtetasit e palëve kontraktuese, pra shtetasit shqiptar dhe shtetasit britanik dhe të Irlandës së Veriut, shtetasit e vendeve të treta, personat pa shtetësi. Protokolli i zbatimit të marrëveshjes parashikon përcaktimin e autoriteteve kompetente si dhe pikat e kalimit kufitar ndërmjet të cilave do të realizohen kthimi, ripranimet, shkëmbimi i pikave të kontaktit,
kushtet, përkthimet e shoqëruara, kalime tranzit të shtetasve të vëndëve të treta dhe personave pashtetësi. Në rastin e Shqipëris për realizimin e këthimit është përcaktuar aeroporti ndërkomtar në Tereza në Rinas. Në marveshje janë përcaktuar gjithashtu regula dhe parimet mbi cilat do të zbatohet bashkëpunimi, rastet e bashkëpunimit si pas kërkesës, por edhe rastet e bashkëpunimit pa kërkesë si më poshtë. Detyrimet e ripranimit të shtetasve të palëve për mos u zgjatur këto në fakt janë elementë të cilët ne i kemi bërë prezent në komision në relacionin shoqërues të aktit që kemi që është paraqitur për të ratifikuar. Gjatë fazës së negocimit për miratim në parim të marrëveshjes, projekt akti i është dërguar për mendim Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme, Ministrisë së Drejtësisë, Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, Komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale dhe Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar. Marrëveshja ngarkon me përgjegjësi për zbatim çdo nënshkrues të saj, secila palë do të mësoj pajisjet e nevojshme të komunikimit dhe ato teknike si telefon, fax, kompjuter, internet e tjerë, për palën shqiptare shpenzimet do të mbulohen nga programi për policinë e shtetit. Këto ishin me pak fjalë nderuar kryetar dhe nderuar antar të komisionit për prezantimin e kësaj marrëveshje. Faleminderit, fjala është për ju zoti Pendavini. Dhe pastaj pyetje. Faleminderit kryetar, faleminderit zoti zëdhënës ministër, të nderuar kolegë, kjo është një marrëveshje, ky projekt ligj që po na vjen sot për miratim, është një marrëveshje e cila është kërkuar nga ana e palës britanike në kuadër të daljes së saj nga Bashkimi Evropian. Është një marrëveshje të cilën ne kemi firmosur me Bashkimin Evropian që në 2003 dhe në kuadër të daljes së saj tashi duhet ta rinovojmë përsëri me këtë projekt ligj që ne na vjen. Është një marrëveshje që siç e tha dhe zëdhënës ministri është i bazuar në modelin komunitar, në frymën respektimit të marrëveshjeve të përgjithshme dhe kjo kryhet ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut për ripranimin e personave dhe protokollit zbatues të zbatimit të kësaj marrëveshje, ku janë parashikuar rregullat, parimet bazë të cilave do të zbatohet bashkëpunimi, rastet e bashkëpunimit sipas kërkesave, por edhe ato pa kërkesa. Ngritën e një kruadri të përbashkët ligjor duke respektuar parimet dhe rregullat e shkëmbimit të informacionit mbi të dhënat personale ndërmjet dy vendeve me qëllim që të japin kontributin e tyre për të paradaluar dhe luftuar kalimin e palishëm të kufirit me qëllim migracionin, lehtësimin dhe ripranimin e tranzitit dhe rastin e dëmbimit të personave, hyrjen dhe qëndrimin e të cilëve është i palishëm në territorin e shteteve të tyre. Në shkrimin kësaj marrëveshje kryhet në kuadër të përmbushjes së prioriteteve të qeverisë shqiptare në luftën kundër fenomenit të migracionit pa rregull, sigurisë së brendshme dhe zhvillimit të bashkëpunimit teknik dhe operacional midis vendeve. Marrëveshja është propozuar nga qeveria britanike dhe për realizimin e kësaj marrëveshje pale do të lidhin një protokoll zbatimit të saj, ku do të përcaktohen rregullat për përcaktimin e autoriteteve kompetente, pikat e kalimit kufitar, shkëmbimin e pikave të kontaktit, kushtet për kthimet e shoqëruara, kalimet tranzit të shtetasve të vendeve të treta dhe personave pashtetësi. Marrëveshja parashikon verifikimin dhe identifikimin e shtetasve, subjekt, kthim ose ripranim duke komunikuar çdo informacion për ta, duke konsultuar bazën e të dhënave vetëm për qëllimin e zbatimit të kësaj marrëveshje. Siç e tha edhe zëdhënës ministri, shpenzimet për shtetin ton parashikohen në programin për policinë. Kjo marrëveshje do të funksionojë duke u ngritur te një komitet ekspertësh, i cili do të jetë dy palësh, ky komitet do të përbëhet nga tre anëtarë për secili vend dhe eksperti kryesor përcakton edhe drejtuesin e kuadrit që do të merret me këtë proces. Në fakt, kjo është pak a shumë marrëveshja. Unë kisha disa pyetje zoti zëdhënës ministër, pasi e lexova edhe marrëveshjen, por edhe protokollin e zbatimit për zbatimin e kësaj marrëveshje. Kjo marrëveshje është lidhur ndërkohë me shumë shtete. Keni ndonjë informacion? A keni informacion e gatshëm se sa shtete të tjera ne zbatojmë këtë lloj marrëveshjes për ekstradimin dhe pranimin e këtyre personave? Një informacion bazë? Ose që nga momenti kur Mbretëria e Bashkuar dhe Irlanda e Veriut dolën nga Bashkimi Evropian, kjo marrëveshje si ka funksionuar dhe sa është numri personave të cilët janë ekstraduar dhe, ta? Në qoftë se e keni dhe këtë se mbase është
e përgjithshme dhe sa herë ne kemi shërbyer si palë tranzit në zbatim të këtyre marrëveshjeve që kemi në me këto dy vende. Faleminderit. Po zoti Maile. Siç e thash edhe në relacionin spjegues ose në fjalën spjeguese, kjo marrëveshje është mbështetur në formë dhe në parime në marrëveshjen komunitare që Republika e Shqipërisë ka nënshkruar me Bashkimin Evropian. Dhe e cila është nga 2005-a, kjo marrëveshje bashkë me protokollet e zbatimit. Kështu që në këtë kuptim Republika e Shqipërisë të tillë marrëveshje ka me të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Sa i takon Britanisë madhe dhe Irlandës së Veriut, prapë theksova që kjo nuk është një marrëveshje e re. Kjo marrëveshje ka ekzistuar që në 2003-shin e miratuar nga Parlamenti Shqiptar me ligjin përkatës e tjera me radhë. Tani, sa ka qenë, cilat janë statistikat? Shtetat shqiptar të riadecuar nga mbretëria e bashkuar si pas viteve. Janë të gjitha këtu, unë mund t'ju avë në dispozicion, por ju a lexoj. Në 2007, që nga 2017, 2017 janë kryer 15 operacione riadecimi. Shtetas 680, në vitin 2018 janë kryer 19 operacione ripranimi, 913 shtetas. Në vitin 2019, 4, 168 shtetas. Në vitin 2020-2007, 7 operacione, në vitin 2021, 333, 13 operacione. Ndërkohë, kemi edhe të dhëna dhe statistikat për të në këta shtetas, sa kanë qenë të mitur, të pashoqëruar, që një kategori me riske dhe me sensitive, janë në 2018 në 4 shtetas, në 2019 në 19 shtetas, në 2020 në 29 shtetas, në 2021 3 shtetas. Janë në bazën e marrëveshjes si ka funksionuar deri tani. Deri tani ka funksionuar mbi bazën e marrëveshjes 2003-shit dhe këto statistika janë mbi bazën e asaj marrëveshje. Tani, përveç tjerave dhe kjo marrëveshje e ka të përcaktuar procedurën e verifikimeve. Pra, nuk përpara se të kalojmë tek ripranimi, tek procedura edhe tek veprimi, ka një procedurë paraprake e cila është procedura e verifikimit dhe mbi bazën e verifikimit, pastaj kryen operacionet e eskortat që quhen të kthimit të shtetasve. Për verifikim, në vitin 2014 janë kryer 740 verifikime, në 2015 1331, në 2016 1578, 2017 1026 e tjera me radhë, në qoftë se pastaj në vitin 2021 janë kryer 13 operacione siç ju thash. Janë në vitin 2020 janë 48 kërkesa ripranimi shtetas madhor, të ndarë pastaj me 10 kërkesa shtetas minoren, në 2021-shin 3 kërkesa ripranimi shtetas madhor, në 2021-shin ripranimi Britaninë e Madhe, një shtetas i Britanik ishi burgosur në Shqipëri. Pra këto janë në a prima vista të dhënat për këtë marrëveshje. Fjalën për të bërë pyetje ka kërkuar zoti Xhaferra, zoti Alibea dhe zonja Dhima. Zoti Xhaferra, për ju. Po faleminderit zoti kryetar. I nderuar zëvendës ministër, ju e shpjeguat dhe që në fillim duhet të sqaroj që opozita ka qenë është dhe do të jetë pro të gjitha marrëveshjeve ndërkombëtare që shkojnë në përputhje me standardet. Por kjo projekt marrëveshje ka prodhuar një debat në mediat britanike, ku ato ngrënë shqetësimi dhe po flasin për mediat britanike. Ngrën shqetësimin që po negociohet për të ngritur një kamp refugjatësh. E para. E dyta, relatori nga grupi majorancës se theksoi sa vende të tjera kanë marrëveshje të tilla dhe pyetja ime shkon më specifike. Dini ju ndonjë vend tjetër që ka marrëveshje të këtij tipi për të pritur se pika më problematika e kësaj marrëveshje, projekt marrëveshje që ndron te fakti që Shqipëria të pranoj emigrant nga Britania e Madhe dhe Irlanda, që u përkasin vendeve të treta apo pashtetësi. Kush vendet tjera e kanë këtë model, projekt marrëveshje? Po, faleminderit. Okej, ju faleminderit edhe juve. Përgjigjes ose
Asaj që dolin media në Britanike, i është kryer përgjigje shteruese nga Kryeministri i Republikës Shqipërisë, nga ministria jashtme, nga ambasadori shqiptar në Britaninë e Madhe, nga ministri i drejtësisë i Shqipërisë. Lidhjet që bëhen nuk janë të qëndrueshme. Kjo marrëveshje nuk ka fare lidhje me atë që diskutohet në media britanike. Kjo marrëveshje ka ekzistuar që nga 2003. Kjo marrëveshje ekziston me të gjitha vendet e BE-s. Është, po ta lexojmë marrëveshjen me Britaninë të kësaj që kemi sjell për të ratifikuar. Marrëveshjen e 2003 dhe marrëveshje kuadër që kemi me Bashkimin Evropian janë të njëjtat parime, janë të njëjtat procedura, janë të njëjtat gati motamo. Madje unë do të thoja që kjo marrëveshje është marrëveshje model edhe për ne, për administratën tonë, për të ju lutem të seroj. Atëherë, kjo marrëveshje është model për administratën tonë, për mënyrën se si parashikon në detaje të gjitha veprimet që kryhen. Është një marrëveshje e ngritur mbi parimin e reciprocitetit. Është një marrëveshje e ngritur mbi respektimin e të drejtave të njeriut, me respektimin e të gjitha parimeve ligjore ndërkombëtare për refugjatët, për azilantët e të tjerë me radhë. Nuk ka asnjë lloj mundësie që të arrijet ajo që është merak patjetër i drejtë, që Shqipëria të kthehet në një vend strehues i numrit masiv të emigrantëve. Nuk mundet. Pse? Për shkak se pra, duhet të jap armë emigrantëve jo masive, pra ju duhet të çfarë ndodhi në terren në sfatin e kësaj marrëveshje. Atëra. Transparent, më transparent megjithatë. Atëherë për t'u sqaruar, që të rikthehet një shtetas e para kjo marrëveshje një herë ka të bëjë me shtetas shqiptar, që rikthehen në, e thash që ka tre objekte, shtetas e shqiptar dhe pastaj janë shtetasit e vendeve treta dhe elementi i tranzitit. Në që të po dalim tek shtetasit e vendeve treta, që të detyrohet ose më mirë të detyrohemi ne si Shqipëri që të pranojmë një kërkesë, është kërkesa në fillim. Pala britanike bën kërkesën dhe bëhet verifikimi që ju a thash, nuk e citova pa qëllim ato. Bëhet verifikimi dhe në qoftë se ky shtetas i vendeve të treta mbi bazën e përcaktimeve të kësaj marrëveshje në kapitullin 2 të saj ose është nisur se varet sipas rastit, as ne mos thedhim, mos bëjmë aludime, ose është nisur nga Shqipëria, ose ka pasur një leje qëndrimi nga Shqipëria, ose ka pasur ato elemente të tjera që përcakton kjo marrëveshje, pra që vërtetojnë që ky shtetas i vendeve të treta ka pasur lidhje dhe ka vajtur Britaninë e Madhe apo në Irlandën e Veriut nga Shqipëria, këto janë rastet që merren në shqyrtim nga institucionet dhe autoritetet tona kompetente, të cilat parashikohen qartasi dhe në detaj në protokollin e kësaj marrëveshje. Kjo marrëveshje ka si pjesë integrale të saj edhe protokollin. Pra, nuk bëhet fjalë për të marrë pa kaluar në procedurën e verifikimit dhe vetëm atëre kur përputhen dhe vetëm atëre kur janë kushtet bazuar në drejtën ndërkombëtare, të drejtën e azilit e tjera me radhë, konventin e refugjatëve, vetëm atëre mundet të kthehet në Shqipëri. Ndërsa pjesa e tranzitit mund të ndodhi që shtetas të vendeve të treta, të cilët jetojnë ose janë ndaluar në Britaninë e Madhe dhe me kërkesën e tyre kërkojnë të kthehen në vendet e origjinës, Shqipëria në këtë rast ose vendet palë të kësaj marrëveshje marrin përsipër të krijojnë facilitetet vetëm për pjesën e tranzitit, pa marrë përsipër që të mbahet dhe atë vajtin deri në destinacion ose garancinë që këta shtetas do të shkojnë në vendin e origjinës, e merr pala të cilën e ka iniciuar operacionin. Dhe operacioni i ripranimit, siç përcaktohet, nuk mund të kryhet nëse vendi pritës, në këtë rast vendi i origjinës së shtetasit të vendeve treta, nuk e ka pranuar me shkrim. Madje këtu është me shkrim edhe janë të përcaktuar. Kështu që nuk ka asnjë urdhë, nuk del nga aeroporti, s'ka lidhje fare. Ja.
kolegët e maxhorancës, pse është një çështje që ka përfshir opinionin publik. Ju u munduat të bënit një shpjegim të gjatë, po nuk e sqaruat çështjen. I nderuar zoti zëvendësministër, sepse je njëri politik, me hyrjen në fuqi të kësaj marrëveshje në Shqipëri krijohet mundësia që të vinë emigrantë nga vendet e treta dhe pa shtetësi, pastaj vinë në mënyrë masive apo nuk vinë në mënyrë masive, jemi në konsiderata relative. Të lutem me këtë mu përgjigje shkurt dhe qartë për të sqaruar opinionin publik. Jo, nuk vinë. Nuk është mundësia për të ardhur. O zotë Lebea, pyetje. Pyetje. Faleminderit zoti kryetar. Spari në dokumentin që ju ne kemi ndosur përpara, do duhet të ishin ftuar edhe zoti Eduard Merkaj dhe drejtori i departamentit për kufirin dhe migracionin, edhe një zonjë tjetër, Emilio Lajzeira. Përgjegj sektorit drejtoria e integrimit, nuk i kemi. Apo i kemi? E. Mirë se erdhe. Edhe njëherë për publikun. 4-5 ditë më parë, ka pasur në mediat britanike dhe jo ato shqiptare. Ato shqiptare e morën nga media britanike një lajmë, si pas së cilit. Ministja e brëndshme, Priti Patel, e tyre, është shprehur që është në negociata me Shqiprin për të krijuar një mundësi që refugjatët të parregullt në Britani të mund të depozitohen në Shqipëri. Dhe nuk bëhet fjalë vetëm për shtetasit shqiptar apo me etni shqiptare, por bëhet fjalë edhe për shtetas, si që uve thatë, të palve të treta. Pra, jo britanik, jo shqiptar të Shqipërisë, jo shqiptar të Kosovës, jo shqiptar të Maqedonisë, jo shqiptar të Malit Zi, të palve të treta. Dhe pyetja është fare thjesht e para, cila është pyetja natyrës politike, mund të kaloj përsa edhe në pyetje të natyrës teknike. A bëhet fjalë pikërisht për të njëjtën marrëveshje që ministrja e brendshme e Britanisë ka bërë fjalë? Pra për depozitimin e këtyre individve refugjat, fatkeq, por jo shqiptar në territorin e Republikës Shqipërisë, qoftë për t'i depozituar, qoftë edhe në funksion të procesit të tranzitimit. Kjo është pyetja e parë. Mund t'i bëjë të gjitha apo të presë dhe përgjigjen një nga i, si të dëshiroj? Tek, dakord, urdhro. Atëherë, për këtë pyetje tuajën, në qoftë se media britanike i është referuar ministrës brëndshme të Britanisë së Madhe Priti Patel, për këtë është dhënë sqarim shterues nga kryeministri i Republikës së Shqipërisë, ministri i jashtëm Republikës së Shqipërisë, ambasadori shqiptar në Britaninë e Madhe, ministri i drejtësisë i Republikës së Shqipërisë, që nuk ka asnjë marrëveshje, asnjë diskutim, që kjo marrëveshje, që është pjesë e një procesi në këtë rast përditësimi, apo marrëveshja e ekstradimit që u firmos javën e kaluar në... Po më falni pra, apo marrëveshja e ekstradimit, apo marrëveshjet e tjera të cilat do të nënshkruan me Britaninë e Madhe, nuk kanë fare lidhje me këtë artikull, apo me këtë lajmë të rem, totalisht, që ka dalë në mediat britanike. Pra, i është dhënë përgjigje shteruese kësaj pyetje. S'kam që të shtoj më tepër. Tjetër. Kush e ka iniciuar lidhjen e kësaj marrëveshje? Pala britanike apo pala shqiptare? Pyetja e parë. Pyetja e dytë. Po i bëj të gjitha. Ti marri, po pra se, e dyta nga to tekniket, se para ishte politike.
në marrëveshje, juve thatë që është një përditësim i një marrëveshje të mbarshme të ligjit e miratuar me ligjin 9350 e 2003-shit botuar 2005-ën. Pyetja që kam, cila është arsyeja që ka lindur nga një marrëveshje tashmë e miratuar, e ratifikuar, ndoshta dhe e zbatuar, kaluam në një marrëveshje tjetër? Pyetja e tretë. Juve thoni që kjo marrëveshje nuk ka lidhje fare me depozitim refugjatësh në Shqipëri. Dakor, do doja të ishte kështu. Por në tekstin e marrëveshjes, të paktën 2/3 e tekstit të saj dhe nga neni 7 në fakt deri në nenin e fundit, neni 25, i dedikohen dy çështjeve thelbësore. E para është transferimi nga pala kërkuese te pala e kërkuar, me fjalë të tjera, nga Bretëria e Bashkuar dhe Irlanda e Veriut drejt Shqipërisë. Më lër ta bëj pyetjen dhe mos e tund kokën ashtu, sepse është pa etik. E kam lexuar unë atë. Ma dëgjoj deri në fund. Po pra, jo, qetësi ti. Më lër dëgjoj pyetjen deri në fund. Nuk vjen gënjen këtu mes komisionit. Thuhet nga pala kërkuese te pala e kërkuar, dhe që është saktësisht nga shtetet, nga Bretëria e Bashkuar, të Irlanda e Veriut, drejt Shqipërisë, e të gjithë refugjatëve të pa rregullt atje. Sepse do duhet të dini faktin tjetër, që ka një problem, së paku prej 24.500 refugjatësh vetëm në vitin e fundit që hynë në territorin e Bretërisë së Bashkuar, nëpërmjet kanalit, dhe ky është një problem i madh që ata kanë, të cilin do duhet ta zbrazin. Dhe në këtë marrëveshje që juve thoni nuk ka të bëjë me depozitim refugjatësh jo shqiptar, nga neni 7 deri në fund i dedikohet dy çështjeve. Çështja e parë është pikërisht ripranimi i shtetasve të palës së tretë. Me palë të tretë, që ta kuptojnë të gjithë, bëhet fjalë për çdo shtet tjetër që nuk është Mbretëria e Bashkuar, jo e jo, po as Shqipëria. Do thotë është çdo shtet tjetër, madje sipas marrëveshjes që juve keni nënshkruar, nuk është asnjë nga shtetet që kufizojnë me Shqipërinë. Pra nuk është Kosova, nuk është Valizi, nuk është Maqedonia. Do thot janë, vërtet, shtete të vëndeve të treta. Do të thot, as kanë kaluar nga Shqipëria, as kanë qëndruar në Shqipëri, kanë bërritur në Britani në përmjet kanalit, dhe për problemin që ata kanë, a i problem të madhë social dhe politik, do duhet të zbrazin duke i nxjerrë nga territori tyre. Ku do i çojnë? Do i çojnë në Shqipëri. Dhe kjo është çështja e parë, ku pranohet realisht që kjo çështje i dedikohet më së shumti pikërisht këtyre refugjatëve në Mbretërinë e Bashkuar jo shqiptar. Dhe çështja tjetër që bën akoma dhe më delikate miratimin e kësaj marrëveshje është çështja e tranzitimit, ku është dedikuar plot një pjesë e marrëveshjes. Ju lutem, këto që unë pohova, që kjo marrëveshje i dedikohet ripranimit shtetasve të palëve të treta, dhe që ka një tekst të plot edhe mbi çështjen e tranzitimit, gënjejun, a gënjeni ju? Janë këto në marrëveshje apo jo? Po them unë diçka që nuk ekziston? Kësë është e vërtet? Apo jo? Kjo është pyetja. E tretë ishte e tretë, e katërta. Si pas ligjit për miratimin e marrëveshjeve
të huaja numër 43 të vitit 2016 në bazë të nenit 17.3 dhe nenit 8.4 qeveria kur futët një procedur të miratimit një marveshje do duhet që deputetve pra kuvendit të sjell një sër dokumentash. Vjes kryetar, por ne kemi sot në adresa tona e-mail vetëm tre dokumenta. Kemi vetëm tekstin e marrëveshjes, relacionin dhe projekt ligjin. Në fakt, sipas ligjit, të nenin 17.3, që bën referencë edhe tek neni 8.4, do duhet të kishim edhe një sër dokumentash të tjerë. Arsyet, qëllimin, objektin e marrëveshjes, përparësit dhe rezultatet e pritshme, efektet financiare që rrjedhim nga zbatimi i saj me radhë, me radhë, me radhë, që nuk i kemi. Dhe është e detyrim ligjor tashmë, dhe jo vetëm rregullores, që të gjithë korrespondencën që Ministria e Brendshme ka patur me homologën e saj në Mbretërinë e Bashkuar, ky kuvend, ky komision ta ketë. Që ne të kuptojmë, a bëhet fjalë për kamp refugjatësh, apo jo? Kush e ka nisur, kush e ka iniciuar? Arsyet pse e kanë iniciuar? Cila është kostoja? Cila është kostoja e një refugjati, jo shqiptar, që do vijë të depozitohet në territorin e Shqipërisë, dhe që paguhet nga Mbretëria e Bashkuar. Media britanike, që juve that gënjen, kanë nxjerrë edhe koston reale, që për një refugjat të nxjerrë nga territori britanik e të depozituar në territorin shqiptar, kërkohet mesatarisht 100.000 pound. Media thot, nuk e di është i vërtet apo jo, për 100.000 pound. Që do thot, nga kjo mua më lind ideja, a mos ndoshta është duke u bërë ndonjë biznes në territorin shqiptar për të depozituar refugjat, të deportuar nga Mbretëria e Bashkuar këtu me qëllim për të përfituar të gjitha shpenzimet nga Mbretëria e Bashkuar apo jo? Këto janë katër pyetjet si fillim që kam. Rezervoj të drejtën që më vonë nëse dalin tjera të bëj pyetje. Faleminderit zotë kryetar. Faleminderit. Në vazhdim të asaj që tha zotja Libea, fjala depozitim është në këtë marrëveshje? Nëse s'është, pastaj po pa zotja Libea thot depozitohet. Do bëj edhe një sqarim, mund të bëj edhe një sqarim, po të lutem vetëm komente mbi fjalët e mia. Jo, bëra pyetjes, bëra atëherë. Po ju bëri pyetje për fjalët e mia. Po, fjala depozitim në vazhdim të pyetjes tuaj ka thënë. Fjala depozitim është, në çështë doni fjala depozitim se po ne bën vetë. Po, se kam lexuar, nëse ju jeni doni kam lexuar. Depozitim për ta kuptuar publiku. Do fjalën juridike është tranzitim. Nga Britania merr fjalën e gjuhës shqipe për këtë. Këtu mos dregoni më as fjalën e gjuhës shqipe, po depozitim tani mund të thotë mbetem u thotë çat duhet. Që këtu do të tranzitohen, pra do të rrin këtu me paratë e britanikëve për të mbajtur këtu, për ta konsideruar këtë vend si vend që krijon kamp refugjatësh. Atëre. Ne bëra pyetje, ka fjala depozitim në marrëveshje? Jo, nuk ka. Atëre. Bashkëpunimi me institucionet britanike, të paktën në fushat e përgjegjësisë së Ministrisë së Brendshme, e theksova në vlerësimin tonë shumë i mirë. Në mënyrë periodike nga strukturat e Ministrisë së Brendshme dhe në rastin konkret nga strukturat e Departamentit të Kufirit dhe Migracionit, analizohen në mënyrë periodike fenomenet, problematikat, të rejat që dalin për çështjet e migracionit të palishëm apo edhe të kalimit palishëm të kufirit dhe tjera me radhë. Dhe kjo bëhet në mënyrë të organizuar edhe me strukturat britanike. Nga analizimi i gjithë kësaj situatës apo dhe i problematikave që të kanë dalë,
ka qenë e nevojshme dhe është rënë dakord në nivel teknik dhe në nivel profesional që të pasurohet marrëveshja ekzistuese e 2003-shit. Edhe me një protokoll zbatimi kemi në këtë akti që është sjellë në parlament për të ratifikuar përbëhet nga marrëveshja dhe nga protokolli i zbatimit. Dhe ato që të rejat që sjellë kjo marrëveshje dhe që sjellë dhe protokolli i zbatimit janë më tepër detajimet dhe ato të reja që kanë dalë që duhet të rregullohen për shkak se nuk ishin parashikuar në 2003-shin, por sot me të gjithë ndryshimet që kanë ndodhur, edhe të flukseve, edhe të fenomeneve të migracionit, edhe luftrave që janë bërë, edhe risjeve që janë krijuar, e ka sjellë të nevojshme për ta përmirësuar këtë dhe për ta plotësuar këtë marrëveshje. Ndërkohë, në këtë periudhë kemi edhe elementin që Britania e Madhe ka dalë nga Bashkimi Evropian, pasi nëse do të ishte në Bashkimin Evropian, kjo marrëveshje nuk do bënte sens, pasi ne kemi nga ana tjetër marrëveshjen kuadër me Bashkimin Evropian. Pra këto janë 2-3 arsyet kryesore. Është për shkak të një analize që është kryer, të shkak të rejeve që janë evidentuar dhe mënyrës se si institucionet shtetërore në bashkëpunim midis dy shteteve duhet që t'i përgjigjen këtyre ndryshimeve që kanë ardhur. Pra kjo është iniciuar nga pala britanike, e thashtë që në fjallën time atje. Cilat janë të rejat e kësaj marveshje? Ju a thashtë, të rejat e kësaj marveshje është e para një është protokolli zbatimit. Është përcaktuar në mënyrë të detajuar në qoftë në marveshje, për qoftë edhe në protokoll, kush, kur, si bën atë që duhet bëjë. Pra gjithë që nuk ka qenë. Në qoftë se ka qenë që dërgohet një kërkesë e tjera, edhe kjo kërkesa shqyrtohet pa vendosur afat, tani thuhet kjo kërkesë vjen nga, do ketë datën këtu, tek protokolli i zbatimit, do ketë datën, do ketë kërkesën, kërkesa do përbëhet nga ky tekst, jep edhe tekstin, do firmoset dhe do vuloset nga ky person, pra këto janë detajet, është detajuar, pra ndaj thash është model si marrëveshje, edhe protokolli i zbatimit që duhen marrë një. Këto janë përmirësuar. Dhe erdhi kërkesa, kjo kërkesë do shqyrtohet në këtë rast për 15 ditë, në këtë rast për 30 ditë, në këtë rast për kaq. Është përcaktuar kur do kthehet. Nëse nuk ka, pra këto janë të rejat në kuptimin e çfarë sjell kjo dhe pse erdhi e nevojshme për tu ripunuar apo për tu përditësuar. Po bëjmë diskutim sikur kjo marrëveshje të jetë një diçka e veçantë nga çdo gjë tjetër. Është motamo marrëveshja me komunitetin evropian. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Në qoftë se do themi ato problematika që nxjerrim marrëveshja kuadër e Republikës Shqipërisë BE për ripranimin e shtetasve të huaj dhe shtetasve shqiptar e vitit 2005. Tani është në qoftë se do bëjmë këtë diskutim, e bëjmë këtë diskutim për gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Nuk ka ndonjë diferencë në këtë, pra për t'ju përgjigjur. Tani pjesa nëse janë apo s'janë në marrëveshje ato që ju referuat, kur ke përpara faktin s'ka nevojë komentet dhe në momentin kur ke përpara faktin nuk zë vlerë as fjala gënjeshtër apo gënjeva unë apo gënjyet ju apo nuk më duken normale. Unë ndërhyra, më falni, ju dëgjova, lutem, më falni, ju dëgjova. Është detyrimi i Republikës së Shqipërisë si pjesë e konventave të ndërkombëtare, si pjesë e legjislacionit evropian, që të jetë pjesë edhe të parashikojë në mënyrë ligjore procedurat që kryen me shtetasit e saj, por edhe me shtetasit e vendeve të treta. Të njëjtën gjë ka dhe Maqedonia, të njëjtën gjë ka Beveriut, të njëjtën gjë ka Mali i Zi, të njëjtën gjë ka Bosnjë-Hercegovina, të njëjtën gjë ka Serbia, të njëjtën gjë kanë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Marrëveshjet. Po tash unë do të ja nxjerrim edhe ja themi. Më falni, unë këtu kam ardhur për marrëveshjen e Republikës së Shqipërisë me Britaninë, jo për të. Patjetër se është detyrim. Është detyrim.
ti di që kanë apo jo. Po tani po e them pra, është detyrim. Por ti a e di kanë apo s'kanë ata? Unë di këtë që s'kanë. Që nuk kanë çfarë? Marrveshje, o zotëri, marrveshja kuadër e bashkimit evropian është shkruar atëre, po Shqipëria është gjetur e vetmja, ka planuar e vetmja që të depozitoj, është vërtet? Tranzitoj. Të tranzitoj. Do ta verifikoj këtë dhe do t'ju kthej përgjigje zyrtarisht nëse është, po më falni, po nuk është objekti i kurdo. Po di pra di që s'ka ndryshim. Tani, ajo pjesa e nenit 7 deri tek neni i fundit, që jo tek i fundit, por drejt fundit, unë e thash edhe pak më parë kur fola. Kjo marrveshje, një parim kryesor ka reciprocitetin. Kur themi pala kërkuese dhe pala e kërkuar, jo nuk as në një vend të marrveshjes, as edhe në të drejtën edhe në drejtën juridike, nuk ka kur themi e kërkuar pala kërkuese dhe pala e kërkuar të themi që pala kërkuese është Britania e Madhe dhe pala kërkuar është Shqipëria. Nuk e di nëse e gjeni këtu. Po, në rregull. Por këtu është parimi reciprocitetit. Dhe kur themi pala e kërkuar, pra fillon shpjegimi i një procedure. Ajo që e kërkon dhe një procedurë fillon me kërkesë, nuk fillon pa kërkesë. Ajo që e kërkon, në këtë rast, si pas rastit, do jetë Britania e Madhe, por mund të jetë edhe Shqipëria, si çka dhe rastit që ka qenë edhe Shqipëria, që kanë kthyer shtetas britanik të cilët kanë... Britanik. Si? Britanik. Britanik pra. Më falë tani. Britanik po. Tani më falë. Po, tani palët e treta, bëhet fjalë për ata emigrantë të cilët e përdorin Shqipërinë në mënyrë tranzit, për të larguar nga një vend i BE-s në një vend tjetër të BE-s. Dhe nuk ka deri tani nuk ka rezultuar që një shtetas i vendit të tretë të përdori të nga Britania e Madhe të vinë në Shqipëri. Nuk ka ndodhur. Kjo marrveshje e parashikon. Më fal, lutem. Kjo marrveshje e parashikon. Ka ndodhur që një shtetas i vendit të tretë, i cili ka kaluar nëpërmjet Greqisë, pra një vendi të BE-s, në tranzit në Shqipëri, ka përfunduar në Britani. Dhe në momenti kur ai gjendet në Britani me dokumenta të pa rregullta, me pra i palishëm, britanikët fillojnë procesin e verifikimit. Dhe thonë, çfarë X shtetas i vendit të tretë. Po, nga ke ardhur këtu, kam kaluar nga XY, më fal një moment. Kam kaluar nga këtu dhe kam dalë dhe në kam kaluar nga Shqipëria. Nga Shqipëria që është vend jo i BE-s. Pra ku ka lënë gjurm? Po tani po ja shpjegoj në mënyrë të detajuar që ta kuptoni. Unë e kam kuptuar. Jo. Dhe ata po nëpërmjet jush po ju a transmetoj atyre që po dëgjojnë. Atë se ju ma bët pyetjen. Atëre në momentin kur ky shtetas i vendit të tretë në Britaninë e Madhe rezulton i palishëm, pa dokumenta, ose parashikohet që tjetë i palishëm, autoritetet britanike bëjnë verifikimin, siç ne bëjnë verifikimin në momentin kur një shtetas të vendit të tretë e ndalojmë në Shqipëri. Dhe në bazë po të kësaj konvente, po të njëjtit parim të reciprocitetit, e kthejmë atje nga ka ardhur. Të njëjtën gjë bën dhe Britania me ne nëse vërtetohet që ky shtetas i vendit të tretë është larguar nga Shqipëria me një leje qëndrimi të Shqipërisë, të lutem janë të përcaktuar në marrëveshje të gjitha. E bukur. Po. Kjo pra është pyetja, këtë pyetje. Më fal, këtë pyetje kërkoj zotria. Po ti po bën bisedë, jo. Po më fal, atëre ja. Dakord. Do më falësh një minutë. Të lutem. Unë si kryetari i komisionit, po bashkë me kryesin, kemi kërkuar që kjo mbledhje të bësh në orën 9, për shkak të angazhimeve të tjera. Do kërkoj dhe mirë kuptimin tuaj të ndërpresim dhe të fillojmë në orën 12. Që edhe pyetjet që keni me zëvendës ministrin të përgjigjet dhe...
Më falni, unë jam një komision tjetër në orën 11:30, në komision e ligjeve. I ligjeve. Po, unë e vlerësoj kërkesën që bëri kryetari i komisionit, jemi kolegë një komision, grupi majorancës ka aktivitet tjetër dhe është normale ta ndërpresim mbledhjen për të rimbledhur përsëri. Kjo na krijon mundësinë që të sqarohen edhe të gjitha rrjet e turbullta që ishin lidhur me këtë marrëveshje. Do të lutesha zoti zëvendësministër, e para që duam përgjigje, sepse thatë që e kanë të gjitha vendet e rajonit, e kanë të tillë, duke përfshirë dhe palët e treta, apo nuk e kanë të tillë, keni kohën për ta verifikuar, keni kohën për ta verifikuar dhe për të dhënë një përgjigje shteruese. Kjo marrëveshje parashikon mundësinë që në Shqipëri të vinë emigrant nga vendet e treta apo jo? Jo. Më falni, një moment se të ashtu. Jo, edhe njerë, thasht që vëndet e Balkanit perëndimor kanë të nënshkruar marveshjen kuadër me bashkimin Europian për ripranimin e shtetasve të tyre dhe shtetasve të vëndeve të treta. Kaq, kjo është, kanë, e kanë. Êshtë mota mosja e komunitarja. Zoti zëvendësministër, një nga pyetjet që unë bëra ishte kush e ka filluar, kush e ka iniciuar bizedimet dhe në bazë të ligjit, ligji 43/2016 për marrëveshjet ndërkombëtare, juve duhet, qeveria, duhet të depozitoj pranë kuvendit edhe të gjithë setin e plot të korrespondencës që keni pasur Ministri i Brendshëm i Shqipërisë, Ministri i Brendshëm i UK, apo jo? A mund ta kemi të gjithë këtë korrespondencë? Faleminderit. Faleminderit. Mbledhja rifillon në orën 12:30.